Barcamp në Gjilan ka mbajtur edicionin e 15, në të cilin ka prezantuar përvojat, sfidat dhe sukseset akademike të të riut Getuar Mjeku, i cili ka përfunduar studimet e ti të doktoratës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjeqësisht në Texas, në fushën e avokatit për ekonomi dhe biznes ndërkombëtar. Hapjen e këti edicionje ka bërë Ardiana Halimi, kryetare e forumit studentore e USPS në Universitetin Kadri Zeka në Gjilan. Kurse avokati për çështje ekonomike dhe biznes ndërkombëtar Getuar Mjeku ka treguar për fillet e para të kyçjes së tij në Universitetin e Teksasit. Ai ndër të tjerash ka treguar se si nga shembujt e profesorëve ka mësuar se si të arrijë deri tek suksesi i tij që tani e gëzon. Viti ku kompletua studimet e doktoratës në Amerikë, ka 70 vjet ban. Dur dekani edhe tha po i tregoj për një bujk në Kinën e Lashtë. Një fshatarë se ka të marë, thë nuk ish kur gjatë vetëm pos një kali edhe një djarë. Edhe tash një ditë, thë i humbi djarë, janë fakt i humbi kali. Po ne, se njani, se... edhe u mërzit, thë shumë erdhen në gjithë katë humbi, thë me... me ngushtu një parniru, u sa kesh, thë ka humbi kali, që ka me bos. Thë... kesh, mirë, tha, ku muj me thana? A di mu? Qka po dimne? Nuk vënoj shumë u këthyj kalli, vetë. Po nuk u këthyj veç vetë, u këthyj vetë i dyti, me një kalli tjetër. Po nga im krejt ka tuni tash me uru, po, pas ka hëndë një kalli tjetër, pas kështu pasunin shumë mirë. Po tha, mirë, kesh, ku po dimne nash? Qka muj me thana? Mjeku pashtu i u ka përgjigjur edhe shumë pyetjeve të parashtruara nga të pranishmit në lidhje me përvojën e ti profesionale si dhe përkthimin e ti në Kosovë për të vazhduar me punën e ti në fushën për të cilin është specializuar.